kryemi Kurti i Albin Ministrit të Kosovës fa në konfeshtyp përrinës fa se duhet të jemi me Amerikë me shtetet e bashkumeve të konsultimeve të Amerikës për verion e situatës Mitrovicës. Kryetari i Lumirit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdimir Lumiziku, e ka qeverisur kritikumën e Kosovës. Ai në një konfeshtyp përrinës ta se Kultbin Al Kurti po na ameprish Amerikën dhe Evropimin bashkinian. Kryetari i PDK-s Krasni Memliqi ka thënë se kryemi Kurti i Albin Ministrit nuk duhet të hisë dorëdhënje sepse nuk mund të Kosovet shkumja për para me të. Krye Glauki i Parlamentit të Konjuftës, Konjuk Glauca, ka thënë se do të aleatum me të diskutumen e ndërkomtarve për verimet në zhvilli. Që tu ishin dhurat disa informacione. Lajme dhe informacione